E përjaf shmja prestigjose britanike The Times Literary Supplement i ka kushtuar një shkrim fatos të bonjës dhe libri të ti 97-ta Apokalipsi i Rem. Publicisti gazetari dhe shkrimtari shqiptar tashmë pjesa Gon Channel me këndin e ti të përdiqëm në lajme nërsuet nga autori artikullit Morel Smith. A ju shkruan në The Times se efekti kinematik i përshkrimit të lubonjës në liber Rritet nga trili i tij narrativ. Smith shton se në roman, i përkthyer mjeshtrorisht në gjuhën angleze nga John Hodgson, Lubonia përdor një pseudonim ironik dhe bën veten një personazhi mes të tjerësh, të gjithë të përfshirë në ngjarje më të mëdha se ata vet. Libri i Lubonios u botua në anglisht në shtator të vitit 2014 në titullin False Apocalypse, pa suksesit që pati në Shqipëri. Romanin bullon gjarje nga janari në mars të vitit 1997 në Shqipëri, ku skemat piramidale në të cilat shumë qytetarë kishin investuar shumë atë mëdha parash, ran. Para e librit në anglisht të shkruar nga gazetari i The Guardian dhe Huffington Post, Andrew Gumbel, Të tajmë si e kështu, një përshkrim të detajuar të subjektit të libri të Lubonjës, duke e bërë atë një ndër të pak të të shqiptarë që e gjenë vetën në faqet e kritikës së prestigjozes britanike. Shkrimin bjullet duke nënvizuar faktin se Shqipria vazhdon të ketë nevoj për njërës me kalibrin intelektual dhe moral të fatos Lubonjës.